Që këtu nisë pasaj rrugëtimi jotë ke Tirana, dhe ti ke jetu me shumë Tirana, se e nisi me këta, kjo është një foto nga to që ne vdesim, ne në marim për nostalgjik, po stadiumi plot që Mal Staffa ka lezet. Kush është kjo portieri që s'kujtohet? Në Albani. A, në Albani? Po, ta shti, unë luajta në periudat të ndryshme me si thosh, me gjeneratat të ndryshme. Fillova me ekipin e parë që ishin mbi 30 vjeç, pjesa më e madhe. Po. Mbi 30 vjeç. Unë isha çuniri 16-17 vjeç. Me ato që përmenda përpara. Po. Neve ato luajta dy kampionate me ata, dy kampionate. Një ndeshjen e fundit të kampionatit që ishim neve për të marrë përsëri kampionatin. Po luanin në Korç. Bëm një gol, hyri topi nga via e portës, gjysëm metri, edhe nxori mbrojtësi korçar. Dhe të gjithë shkum ne me u gëzu për golin se do dilshim prap kampion Tirana. E anulloi. E anulloi arbitri. Kush ishte arbitri? Nuk e majmë men. Fitoi Partizani. Edhe doli Partizani kampion atë vit. Neve duhet ta kishim marrë ne atë vit kampionatin. Edhe më kujtohet Niko Gjaxhka më tha, po ti mërti, tha, pse erdhe këtu ke klubi jonë, tha, këtu nuk na do njeri, tha, kishe shku ke Partizani o ke Dinamo, do kishe bo hajër. Nuk e haroj atë fjallin që ma ka thënë, atë ndeshje, ku po futeshim ke dhomat e... Po ti asë jersë më bërë pishpan që si nga Tirana. Jo, kur. Biles kur mbarova fakultetin e mjekësisë, u hapëm fjalë që do më qonin ke spitali ushtarak edhe të më vishnin oficer. Ta ty të mërë të Partizanit fërnate direkt? Mërë të Partizanit, mirë po tifozat e Tiranës në atë ko do bënin një protest jashtëzakonshme që s'ishte bërë kur edhe këshu që nuk u bëha jo punë. Po Dinamo, bërë një tentativ Dinamo? Jo, nuk e di. U dorëzu Dinamo.